Nuk e kishit të ndërruar, thatë, as nuk e kishit kërkuar, po kanë merit kryeministri edhe gjykatësit. Për atë që ju bën, ndaj sot jeni eurodeputet. Ju jeni në Tiranë prej 3 ditësh, bashkë me një grup tjetër eurodeputetësh, sepse keni marrë pjesë në takimin e 18 në Mosgaboj të Komisionit për Stabilizim Asocim BE Shqipëri. Dhe u pritët me incidente, u qëlluat me vez, me kos, kishte dhe fjalëfyese në drejtimin tuaj, regjia, nëse i ka gati, ato pamje do dënim, ti komentonim shkurtimisht. Ok, Zoti Beleri, këto janë pamjet që ju kanë shoqëruar në ditën e parë të vizitës tuaj, pra 3 ditë më parë, sot është dita e 3 në Mosgaboj, teksa ju dilnit nga takimi, jeni qëlluar me vez, me kos, si që thash, edhe me fjalëfyese. Një përshtypje e parë njerë, ti komentojmë pak bashkë këto pamje, si unë djetë si fillime, prisnit që do ishte kështu vizita juaj e parë në Shqipëri si eurodeputet? Jo, nuk e prisja, po të shikoni pamjet me vëmendje, do shikoni regjin, ka gazetar, dhe diku që bashkëpunojnë me atë fukaran. Gazetarë që bashkëpunojnë, pse? Bashkëpunojnë, po, sepse kisha njerëz që më shoqëronin dhe gazetarët bënin regjisorin, thoshin tani, del, bëj gati vezët, bëj gati kosin. Pra e dinin para prakisht që do kishte një incident, do ndodhte diçka, këtë po thoni. Jo, nuk e dija, po... Jo, e dinin ata para prakisht që do ndodhte diçka. Sigurisht, kishin skenuar gazetarë, kolegët tuaj, me urdhër nga një njeri tjetër. Nuk e di kush ishte ai që urdhëroi, po ishte gjithë skenuar. Po ta shikoni me vëmendje, ky është një njeri që shet rrigon në rrugët e Tiranës, dhe dikush i dha një rrugë më të mirë dhe bëri këtë gjë. Kush është regjizori i këtij skenimi? Nuk është të shesësh rrigon. Jo fare. Jo se e thash kështu që shet rrigon në rrugët e Tiranës. Ka shumë njerëz në Shqipëri që shesë rrigon. Turpisht ta përdorin. Jo, për ta theksuar, për ta thjesht për ta theksuar, për kaq. Nuk mund ma thoni më kam për të gjitha punën zoti Lazha. Jo, se u duk pak si jo, them si me konotacion negativ prandaj. Jo, jo, e morën nga dita e punës së Rigonit dhe përdorën njerëz të caktuar që e din për të bërë këtë gest. Kush është regjizori këtij skenimi në gjykimin tuaj? Po ju e dini kush kontrollon mediat në Shqipëri? Kush është ai që keni fjalën për kryeministrin? Po sigurisht, shikoni ndo një polic para ku vëndit e Shqipëris, kur vjen një delegacion, i huaj nuk asë një polic të gardës, ku ishin në pushim, qa ishte? S'kishte asë një polic të gardës, tek sa ju ishit atje? Shikoni në vindon një polic të gardës. Jo, nuk pam, qështë ja. Normalisht do duhet ishin. Po të më qaj i kur në pak për para, kosi dhe veç do këshin të gjithë kolegët e Parlamentit Evropian, do me thënë, do ishin bërë pisë të gjithë. Unë vendosa të iki pak për para, që të mos kryoj problemet e të tjerët. Dhe qëfar ju thanë ata për këtë incident? Kush ishte qëndrimi i kolegëve tuaj eurodeputet? Ta bërë dhe deklarata, qëndrimi tyre ishte u habitën, edhe diskutuam shumë gjëra këto 2-3 ditë këtu, dhe besojnë se kjo është një shfaqje që nuk i bënd dhe Shqipërisë, edhe besojnë se nuk ka lidhje fare me shqiptarët, me aspiratat të tyre për BE, me mënyrën se si jetojnë. Ishte... Po ta shikoni nga fillimin e fund, ishte një episod i stisur. Ju e prisnit? E kishit të ndjesi që do ishte kështu vizita juaj? Apo e prisnit ishte ndryshe?